Shikues nëruar, ju përshëndezut, njemi së bashku me lajmet kryesore. Shoqëruar me debatet të nxehta, mbledhja me dyert të mbyllura e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike e thirrur pas ditën e 6 shtatorit nga kryetari Sali Berisha. Është shoqëruar me debatet e nxehta mbledhja me dyert të mbyllura e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, e thirrur pas ditën e 6 shtatorit nga kryetari Sali Berisha, i cili po hetohet nga SPAK për korrupsion për aferën Partizani dhe ndodhet i burgosur në shtëpi, pasi gjykokohë ka caktuar arrest shtëpie. Gjatë fjalimit me video që transmetohet në sallën ku po mbahet mbledhja në selinë e PD-s, pas ditën e 10-shme Berisha sulmoi SPAK duke cilësuar si institucion të shërtimit të krimit të korrupsionit shqiptar dhe ndërkombëtar. Kryetari i PD-s kërkoi angazhim maksimal në këto 9 muaj, duke paralajmëruar se do të zhvilloj protesta, por nuk dha një datë për nisjes së tyre. Berisha kërkoi angazhim maksimal nga strukturat e partisë Takim Dermoder me qytetarët e përgatitje për aksionin final drejt zgjedhjeve të 2025-s, pavarësisht mesazheve të Berishës mbledhja e Këshillit Kombëtar të PD-s, njësoj si mbledhja e kryesisë që u mbajt më datën 4 shtator. U shoqërua me debate me tone të nxehta brenda radhëve të PD-s se i tekon përzgjedhjes së 12 drejtuesve të qarqeve dhe primareve në Partinë Demokratike. Përfundon seanca gjyqësore për masat e sigurisë ndaj Esmerald Ballës dhe të akuzuarit sipërkrahas Edison Braj. Gjykata e Durrësit vendosi arrest me burg për të dy pak pasi dëgjoi palën mbrojtëse. Përfundon seanca gjyqësore për masat e sigurisë ndaj Esmerald Ballës, i cili akuzohet për vrasjen e babait të tij Enver Balla pas një sherrri me motive ekonomike. Dhe të akuzuarit se përkrahas Edison Braj, gjykata e Durrësit vlerësoi ditën e sotme masat e kërkuara nga prokuroria dhe vendosi arrest me burg për të dy, pasi pak dëgjoi palën mbrojtëse. Organi akuzës kërkoi izolim në paraburgim për veprën penale të vrasjes për shkak të marrëdhënies familjare, fshehje dhe azgjësimi kufomës dhe mbajtje pale e armëve. Gjyqtari Recep Bekteshi e konsideroi të lishëm arrestimin e tyre dhe pranoi masën e sigurisë të kërkuar nga prokurori Palde Colli. Në seancën e Esmerald Balla u shpreh se nuk ka çfarë të thotë, ndërsa i ndaluari tjetër Edison Braj ka deklaruar nëpërmjet avokatit të tij mbrojtës se në polici është dënuar që të pranoj bashkëpunimin, por i pyetur nga gjykatë si ditën e sotme, Braj ka hedhur poshtë versionin e dhunës dhe gjithashtu të bashkëpunimit në vrasje. Esmeraldi u shfaq në nisjet e seancës i qetë dhe her pasere me duar në kokë dhe shpesh me fytyrën poshtë. Seanca ka vijuar me dyert të mbyllura dhe gjykata konfirmoi masat e marra. Policia ka pasur dyshime të arsyeshme që prej denoncimit të humbjes së Enver Ballës më datën 13 gusht të këtij viti, pas shoqërimit të tij në polici dhe më tetë Edison Brahaj të shkruar edhe përgjimi ambiental nga ana e komisariatit Durrës për të gjetur detaje shtesë që do të shërbenin për interes hetimor. Policia ka pasur dyshime të arsyeshme që prej denoncimit të humbjes së Enver Ballës me 13 gusht të këtij viti, që i biri Esmerald Balla e deklaroi si largim nga banesa me një femër të panjohur si dhe zhdukjen e 75.000 eurove nga kasaforta familjes, pas shoqërimit të tij në polici dhe më tetë Edison Brahajt, është kryer dhe përgjimi ambiental nga ana komisariati Durrës për të gjetur detaje shtesë që do të shërbenin për interes hetimor dhe duket se kanë zbuluar element me rëndësi. Në dosjen që ka siguruar edhe në TV, theksohet se prokuroria gjatë përgjimit në paraburgim Esmeraldi ka thënë Edisonit që të mos i hap provokimet nga policia, më tej i ka thënë se mos të kishte treguar për pistoletën e fshehur, si dhe për faktin se ishin marrë vesh shumë mirë me njëri tjetrin, kurse Brahaj i është kthyer duke kujtuar çështjen e lekëve me idenë se pse smile lekët të bunkerit, por më detyrove të vi deri këtu. Ditën e djeshme, policia ka arrestuar në Nikël të shumë kërkuarin Marklen Haka, bashkë me të është arrestuar edhe 21 vjeçari Klajdi Haka, i cili ndimoi atë të fshihej në banesën e tij në Nikël. Policia ditën e djeshme arrestoi në Nikël të shumë kërkuarin e drejtësisë Marklen Haka. Krahasti u shoqërua për në DV Botiran dhe 4 persona të tjerë. Mes të 4 arrestuarve të tjerë është edhe Klajdi Haka, i afër me Marklen Haka, i cili ndimoi të shumë kërkuarin e drejtësisë të fshihej në banesën e tij në Nikël në liçenin e Bankungut. 21 vjeç. Në banesën e të riut Kledi Haka u gjetë dhe sekuestruar një armëzjarri pistolet, 21 vjeçari u vënë në pranga për vepra penale, mbajtje pale dhe prodhimi armëve, armë shpërthyese dhe i municionit, si edhe për kraj autorit të krimit. Ka qenë ora 14 të ditës së djeshme kur Enea hyri në banesën ku fshihej Marklen Haka në afërsi të liçenit në Nikël Kruj për 4 ditë nga data 2 shtator. Haka është mbajtur në vëzhgim deri në momentin kur edhe është vendosur për të ndërhyrë duke bastisur banesën dhe duke e kapur 33 vjeçarin papritur, zbathur me bluzë të bardhë e pantallona të shkurtra. Në momentin kur Enea ka ndërhyrë, Haka ka tentuar të aratiset, por është ndaluar nga forcat e policisë, ndërsa në banesë ju gjetën një armëzjarri. Kur një popullsi plake dhe normat e lindjeve ndryshojnë, oferta e punës pason gjithmonë transformim bazuar në moshën e fuqisë punëtore, por cilat janë tendencat e normës së punësimit në vend dhe Europë bazuar në elementin e moshës? Ndryshimet demografike luajnë një rol shumë të rëndësishëm në formësimin e fuqisë punëtore të çdo kombi. Siç dihet, kur një popullsi plaket dhe normat e lindjeve ndryshojnë, oferta e punës pason gjithashtu transformime bazuar në moshën e fuqisë punëtore. Por cilat janë tendencat e normës së punësimit në vend dhe në Europë bazuar në elementin e moshës?
Të dhënat të ndryshme tregojnë se në nivel global plakja e popullsisë është përgjithnjë më evidente. Nga të dhënat analizuara më herët në vitin 2023, grup mosha 60 vjeç e lart ze 23.5% të popullsisë gjithsej në Shqipëri, nga 12% që zinte në vitin 2003. Shifra tregojnë se harku kohort të 20 viteve e pesha që ze popullsia mbi 60 vjeç ka ardhur vazhdimisht në rritje. Nga ana tjetër, nisur nga të dhënat e Eurostat për vendin ton, shohim se varësia ndaj të moshuarve po rritet me një ritëm të shpejtë. Në vitin 2002 norma e varësisë ishte 12.3%, ndërkohë që në vitin 2023 ky tregues regjistrohet me 24.4%. Kur flasim për këtë tregues, duhet të kemi parasysh se çfarë shkakton kjo në nivel ekonomie. Një raport varësie gjithmonë në rritje sjell vështirësi në fondet e pensionit dhe prishjen e balancës kontribues përfitues dhe po ashtu ndikon e në moshën e daljes në pension. Dy pikat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë ajo në Merdare dhe në Bërnjak vazhdojnë të jenë të mbyllura, ndërkaq pika kufitare në Jarinje vazhdojnë të jetë bllokuar për qytetarët me dokumente të Republikës së Kosovës. Dy pika kufitare mes Kosovës dhe Serbisë ajo në Merdare dhe në Bërnjak vazhdojnë të jenë të mbyllura, kurse pika kufitare në Rajin vazhdojnë të jetë bllokuar për qytetarët me dokumente të Republikës së Kosovës. Shkak për këtë është bërblokimi rrugëve pranë tri pikave kufitare me Kosovën në territorin e Serbisë, nga përfaqësues nga disa shoqata serbe. Bllokimi erdhi si kundërpërgjigje ndaj mbylljes së pesë institucioneve paralele serbe në veri të vendit nga autoritetet e Kosovës. Autoritetet e Kosovës kanë njoftuar se këto pika do të mbeten të mbyllura për shkak se persona të maskuar në pjesën serbe të kufirit po ndalojnë udhëtarët. Sipas ekspertit të çështjeve të sigurisë Arben Dashevsi, kjo lëvizje serbeve është në koordinim me qeverinë azje. Duke folur për gazetën Bota sot, ai ka thënë se strukturat paralele serbe e kanë ndryshuar strategjinë e bllokadave. Një bllokad më parë paralajmëruar nga serbet të Kosovës, sipas mendimit tim, është në koordinim me qeverinë e Serbisë, pra organizuar dhe planifikuar nga strukturat paralele serbe dhe MPP-ja, si dhe ushtria serbe, që tash e kanë ndryshuar strategjinë e bllokadave. Më parë i bënin në territorin e Republikës së Kosovës, e tani në territorin e Serbisë, ka theksuar Dashevçi. Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zvecla ka deklaruar në lidhje me bllokimin e pikave kufitare në veri se grupe ekstremiste të maskuar në pranitë të policisë së Serbisë brenda territorit të Serbisë kanë ndaluar veturat. Dy pika limet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, Bërnjaku dhe Merdarja, janë mbyllur mbrëmë për qarkullim. Ndërkohë pika kufitare në Jarinjë vazhdon të jetë bllokuar për qytetarët me dokumente të Republikës së Kosovës. Fillimisht u mbyll pikalimi në Brnjak. Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zvecla tha se grupe ekstremistësh të maskuar në pranitë të policisë së Serbisë brenda territorit të Serbisë kanë dalur veturat dhe legjitimituar udhëtarët. Ai bëri me dije se një familje kosovare që po udhëtonte për në Gjermani është kthyer prapa me forcë. Kjo po ndodh para syve të policisë së Serbisë, fakt ky që e bën atë bashkëfajtore. Këto akte fashiste ku serbët lejohen pavarësisht dokumentacioneve që posedojnë, kurse shqiptarët pengohen pavarësisht dokumentacioneve që posedojnë, janë absolutisht të papranueshëm për ne, prandaj deri në stabilizim të qarkullimit normal, të papengueshëm dhe të sigurt për të gjithë udhëtarët, pika kufitare në Brnjak mbyllet për qarkullim, shkroi Zvecla. Pas mesnatës ai njoftoi se është mbyllur dhe pika kufitare në Merdar. Pas veprimeve të njëjta të ekstremistëve të maskuar serbë në territorit të Serbisë, që po ndalojnë në mënyrë selektive me qasje fashiste ndaj qytetarëve që duan të kalojnë tranzit përmes Serbisë, dhe gjithë kjo para syve të autoriteteve të Serbisë, mbyllet edhe pika kufitare në Merdar, shkroi Zvecla. Kryeministri i Republikës së Serbisë Miloš Vučević ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka gjendë tjetër politike para zgjedhjeve përveç sulmit ndaj serbëve dhe shtoi se nuk ka zgjedhje për çështjen e Kosovës pas Serbisë. Kryeministri i Republikës së Serbisë Miloš Vučević ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka gjendë tjetër politike para zgjedhjeve përveç se sulmi ndaj serbëve dhe shtoi se nuk ka zgjedhje për çështjen e Kosovës pas Serbisë. Këtë Vučević e tha në një konferencë për media pas hapjes së qendrës multifunksionale kulturore në Pirot. Na pret një muaj i vështirë sepse Kurti shkon në zgjedhje. Shqiptarët kanë zgjedhje. Mendoni se ka diçka për të ofruar, që mund të hap një qendër kulturore si kjo në Gjakov apo në Pej. Mendoni se Kurti mund të flasë për Expo apo për të folur për kampusin e Bio 4. Kjo është e gjithë agjenda e tij politike. Këta janë njerëzit që ishin të gatshëm të ishin në burg gjithjetën dhe kjo është një ëndër e madhe për këtë, tha Vučević. Ai shtoi se serbët duhet të besojnë se Kosova nuk është e humbur, ashtu siç duhet të jetojmë që Kosova dhe Metohija të jenë pjesë e Serbisë. Ne duhet të flasim për këtë çdo ditë dhe të mësojmë fëmijëve tan për këtë, që askush të mos thotë kurse diçka ka humbur. Ajo që nuk dorëzohet nuk humbet kurrë. Nëse është kështu, pse po i bëni presion Serbisë? Nëse zgjidhet, çfarë do të bëjë Serbia për Kosovën dhe Metohin?
që fëmijët tan të mësojnë se çfarë është Prizreni, se çfarë është Graçanica dhe Peqi. Është djepi ynë që do ta urrej dikë, por që do të respektojmë veten nga theksuar Vučević. Volodymyr Zelensky do të takohet në Gjermani me ministrat e mbrojtjes të vendeve që mbështesin Ukrainë në luftën kundër Rusisë. Thuhet se në këtë takim me aliatët e tij ai do të kërkojë këtyre të fundit furnizime të reja. Prezidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka vizituar Gjermaninë për të takuar ministrat e mbrojtjes të vendeve që mbështesin Ukrainën në luftën kundër Rusisë. Thuhet se në këtë takim me aliatët e tij ai ka kërkuar këtyre të fundit furnizime të reja, veçanërisht sistemet e mbrojtjes aerore dhe raketa me rrezet gjatë veprimi. Ndërkohë Mbretëria e Bashkuar ka njoftuar se do të furnizojë Ukrainën me 650 sisteme raketore për të ndihmuar atë të forcojë mbrojtjen e saj aerore në muajt e ardhshëm. Gjatë një deklarate për shtyp, Ministria e Mbrojtjes Britanike tha se dorëzimi i pari 65 sistemeve të raketave modulare të lehta do të bëhet para fundit të vitit, në bazë një kontrate me vlerë 162 milion pound. Këto raketa do të bëhen nga grupi francez Thales në fabrikën e tij në Belfast, në Irlandën e Veriut. Ato janë të dizenjuara për të nisur nga një shumëllojshmëri platformash taktike toksore, detare dhe aerore dhe mund të godasin si një objekt toksor, ashtu edhe një dronë në fluturim sipas prodhuesit. Izraeli nuk e ka ndalur sulmet dhe bombardimet në Gaza. Numri të vdekurve nga sulmi izraelit ditën e djeshme pranë spitalit Kamal Adwan në veri të Gazës është të paktën 3 të vdekur deri tani dhe disa të plagosur. Teksa bisedimet e paqes apo shkëmbimit të pengjeve me të burgosur mes Tel Avivit dhe Hamasit duken edhe më pranë. Nga ana tjetër Izraeli nuk e ka ndalur sulmet dhe bombardimet. Numri të vdekurve nga sulmi izraelit ditën e djeshme pranë spitalit Kamal Adwan në veri të Gazës është të paktën 3 të vdekur deri tani dhe disa të plagosur. Lajmin e raportoi dhe Al Jazeera, duke shtuar se disa persona janë plagosur në bastisje. Imazhet e shpërndarë në internet tregojnë të lënduarit, përfshirë dhe disa fëmijë, duke u evakuuar nga zona. Edhe Hezbollahu ka njoftuar vdekjen e një prej milicive të saj të vrarë në një sulm izraelit, me rimenimin e Abbas Aniayab, numri i milicisë shi të lidhur me Iranin që nga fillimi i luftës është rritur në të paktën 433. Njoftimi i Hezbollahu erdhi pas sulmit të IDF-s të mëngjesit të sotëm në Kafra në Libanin Jugor. Një raketë SpaceX e cila mbart një numër të pazbuluar satelitë Starshield u ngrit nga baza e forcave hapësinore Vandenberg në Kaliforni. Një raketë SpaceX u ngrit nga baza forcave hapësinore në Kaliforni të jetën vonë mbrëmje duke mbajtur një numër të pazbuluar satelitësh. Misioni u kryen në emër të zyrës kombëtare të zbulimit të SHPA, në agjenci që menaxhon satelitët, spion dhe është pjesë e departamentit të mbrojtjes të SHPA. Raketa ul me sukses në oqeanin paqësor që operoi nga porti Long Beach në Kaliforni, rreth 8.5 minuta pas lëshimit. Falcon 9 është raketa e parë në botë të ripërdorshme klasit orbital, sipas SpaceX. Ripërdorimi i saj i lejon SpaceX të fluturoj pjesët më të shtrejta të raketës, gjë që nga ana tjetër ul koston e aksesit në hapësirë. Ishte lëshimi i dytë Falcon 9, i pari që dërgoi 21 nga satelitet e internetit Starlink të kompanisë në orbit. Nisja e radhës e SpaceX do të jetë nga Florida, ku ekuipazhi përfshirë do të kalojë 5 ditë në orbit duke kryer eksperimente shkencore dhe do të synojë të kryejë ecjen e parë komerciale në hapësirë. Ne me kaq shpërmbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.